Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ka hapur një tender për ngritjen e regjistrit për ekzekutimin dhe vjedhjen e gjobave për institucionin shtetërore me fond limit 355.531.000 lekë. Për gjatë viteve të fundit, kur edhe digitalizimi i proceseve në Shqipëri ka marrë një zhvillim të rrutshëm, është reflektuar dobishmëria dhe performanca e lartë që ka sjell, duke bërë në këtë mënyrë më eficiente veprimtarinë e punës, por njëkohësisht edhe me kosto kohore dhe financiare më të ulët. Aktualisht, procesi i mbledhjes së gjobave në Shqipëri është i fragmentuar, kushdo institucion përdor sisteme të ndryshme në format për mbajtje teknologji dhe koncept. Kjo ka shkaktuar mospërputhje, vonesa dhe rritje të kostove administrative. Qytetarët përballen me konfuzion dhe vështirësi për të kryer pagesat e gjobave, ndërsa qeveria ha sfida në gjumimin dhe menaxhimin efektiv të ardhurave nga gjobat. Sipas dokumentit të publikuar në Agjencinë e Prokurimit Publik, thuhet se ekziston një nevojë për një sistem të automatizuar për të rritur efikasitetin dhe transparencën. Prandaj, nëpërmjet këtij projekti, synohet automatizimi i proceseve, duke implementuar një sistem të automatizuar që përpunon gjobat në mënyrë më të shpejtë dhe efikase. Njëkohësisht do të rritet transparenca dhe përmirësimi i aksesit të përdoruesve, duke zhvilluar një platformë online që ofron qasje të lehtë për informacionin e gjobave dhe mundëson pagesat e thjeshta për përdoruesit. Përdorimi i teknologjisë përditësuar për të automatizuar proceset do të zvogloj punën manuale dhe do të rris besueshmërinë e përgjithshme të sistemit, duke siguruar pagesa në kohë dhe të sakta dhe duke maksimizuar të ardhurat në buxhet. Sipas dokumentit, ky investim do të reduktojë barrën administrative dhe do të minimizojë potencialin për evazion.